Mirë se keni ardhur në programin festiv për ndjerë të përfundimit të këtij viti shkollor. Unë Anisa Dimaj kam kënaqësinë të jam pjesë e programit. Për hapjen e këtij programi, ftoj fëmijët të urojnë mirëseardhje. Në skenë vijnë Tea Bashi, Soreja Jakupi, Amara Dimaj, Elsiona Emini, Durata Iboti, Enes Sinani dhe Ilti Rejan. Mirëseardhje, mirëseardhje. Të këndoj me të vëllëzën, të në ardhë, musa kërët, mirëseardhje të uroj. Bukuria të treka ditur, vit në që kemi harua, musa firë do të ditur, edhe me lullë në përduar. Kuatar, amosoni, musa firë dhe qdo të dëron. Thank you.
Shkollën edukatorën, të gjitha këto i shprejnë për mes poezisë. Ftojnë në skenë lëtrin regjaj me poezin gjyshja. Gjyshja, gjyshja, kujdese, shëmë për mua, më rrëtëm për rolla që për ti dua, gjyshja në time, për të për që fërë, se duan shumë gjithë një e të regoj. Ftojnë në skenë Ertrina Kapullarin, poezin të të morse. Elsa se i diu numri 1.
shok me ta për me kuri. Numri 3. Bicikleta e fëmijëve. Ka një shok, një timon. 3. Yeah.
se dias, kushtera zë, qiste më gjithë në anadoli, syte më sërë që të ishe me lakë, a ditë kur shakë në përconi. Kaluar ditë, kaluar vjetë, libri nga dora së në shoba, në bankat e shkollës, për edhe me jetë, punët e kësaj toke i mësova. Mësova qiste më rëtimi, shtëpia pa plakë, sufra pa bokë, mësova se më sërë se jë me lakë, dhe mori të lakë të rukë. Sot edhe vetë dalë para shokëve të me, e kujtoj mësuesin tim të parë, Aratisu Larë me të qi. Për kënaqësi dhe disponimin tuaj, i ftoj fëmijët me një vazhdim modern. Shirën e ti.
Më i bukurim janë duke mos ditur për stacionin e jetës së ti. Njeriu përveç se vjen në jetë duke qarë, a i vjen edhe duke shkaktuar dhimbje në nësë ti. Por sërë zbrengosëse, sepse aty ku është dhimbja, është edhe dashuria, dhe për hir të dashurisë ekzistojnë fillimi dhe fundi, dhe për hir të saj ata janë bashkuar. Që nga dita e parë, lindje një për çdo gjë që është e parë. Qarja e parë, pusishja e parë, ushqimi e parë, fjala e parë, e kështu gjithçka e parë e deri tek vdekja e parë. Të gjitha këtu është nëna ajo që ju del botë. Mirë po për shkronjën e parë, për e parë, edukimin e parë dhe hapin e parë në jetë, kujdeset nëna e dytë mos u hesja. Ne sot kemi fëmijë 6 vjeçar në duart tua mësuese. Je mësuesja e parë për ta, je ajo që ju hiq strehun nga masa, ajo që ju dhe dashuri pa fund, plotësove çdo stres tim të tyre. Je ajo e cila duart e tyre të njoma, ikore të shkruajnë e vizatojnë. E një ditë, këto duart të njoma të të arrin atin që ti sunon për të gjithë. Fundi është i rëndë, jo vetëm për fëmijën që kaluan në duar e tua të vasna, por edhe për nisi prendër, por nuk duhet drengosër, se ti e dashuria e parë për ta, jashtë të pisë dhe të kujtoj prapë se për hirë të dashurisë ekziston fillimi dhe fundi dhe për hirë të saj ata janë bashkuar. Me respekt të tillë, këshilli i prindërve të klasës së Mafile Beqës. Për mundin dhe suksesin e arritur, gjatë këti viti, mësuesja kap certifikata për fëmijët tuaj dhe ju uron suksese të pafund me nëse. Tuana Ademaj. Any?